Kjo ishte pra storia për këtë projekt, për punëtorin, Radar, nga PEN, Peer Educators Network, e gjeni edhe në Facebook, që edhe unë e kom qelë këtu, dhe më thënë është rjeti I edukatorve bashkëmoshatarë, që është pak probleme për këthy këtë fjallën peer në gjuhën Shqipe, I bjenë bashkëmoshatarë ose homolog, në disa raste I bjenë edhe homolog, kur bon këtu studimet, për shembull, shkencore të universiteteve, kur bot rishikimi I mes homologve, thirët ashtu peer review, kjo është pra fjalla peer. PEN, Peer Educators Network, këtu e kemi Donikën dhe Kadri Regjen, Donika Lamazimin, mirë më gjes, mirë se na vini, në studio. Donike në mësu me pa dhe shpesht në për media, në emisionet në ndryshme, është gazetare. Po I praktisa, për pak kohë. E praktisa, trahtare. Trahtare. Dhe gjia nëse përnë më janë shukon në trahtare. Të danet, po të danet. Të danet, okej. Mirë, projekti Radar, si emri emisionit të dita dolit, prej orës 9 që janë njësë. Nuk ja kena marë. Se keni marë emrin. Okej, kjo është në shkurtes, a shka? Urna? A shkurtes, emri Radar, a shka? Jo, nuk është shkurtes, është tamon si Radar, po nuk ja kena marë editës. Edhe pse kure kena vendos, kena thonë, okej. Ka me korespondu me emrin e emisionit e elitës, po gjithësës jam dy gjërat të ndryshme. Po është, na kur shohim lajme, kur këqyrim televizion, radio, sidomos tash në internet, në Facebook, duhet me pas gjithmonë këtë radarin e dhezën, po ma më mendje për që ato e keni pas, që me ditë kush po në arenë, a është e vërtet, a së është e vërtet, a ka dhe nëj anë tjetër lajme, do më thonë me pas një loj të mendumit kritik, apo jo, ndaj qka do që nga servohet. Mas me marë si të shtrume, si ata që kanë thonë qysh për nga rajnë adha, po jo rajnë edhe nga juve, me në udhe pak. Nuk duhet me marë të shtruar në pjatë argjente dhe me konsumu si të mirë qenë. Kjo ka qenë edhe qëllimi I programit Radar, është për mendim kritik dhe shkrim lexim medial apo edukim medial. Jetojmë në një epokë në cilën jemi të bombarduar me informata dhe platformat të ndryshme mediatike. Pra nuk I ki vetëm media tradicionale apo mainstream media që shquhet në anglisht, po I ki edhe rrjetet sociale nga ko gjithë të ditë, si t'i qelë sytë, e deri të flajsh në gjëmë merë informata. Edhe, kemi po atë arsyshme me kryu një program që ju ndihman të rive me u eduku në aspektin medial, edhe me mësu me I vërtetu vetë informatat që I marrin, edhe me mendu kritikesh, në njërë kritike për informatat që I konsumojnë. Edhe, punëtëria zhja 3D është një program që financohet nga qeveria e Britanisë madhe, është Fondacioni për Siguri, Stabilitet dhe Konflikt, dhe implementohet në Kosovë bashkë me një organizat qeke, është një bashkëpunim gjithë interesant, People in Need, edhe për 30 me rallë këta tri shkojnë në një vend të caktuar, edhe ndajnë të njëjtë në hapsirë, edhe I kanë mentor të tyre, e kanë modulin, edhe mësojnë, edhe shka është më rëndësishme, a diskutojnë me zvete për kontentin për përmbajtjen e ndryshme mediatike. Kërbjën është ta mundet më foli ma shumë edhe për projektin. Na si emisioni më nëzisit jemi marrë edhe me lojme të rame, jemi marrë me Fact Checkers VSKS, që është një organizat, një kompani që I vërteton lojmet në Facebook edhe në portalet ndryshme. E kemi edhe nga partneri Joni Dugazinit Krypometrin, dhe më thonë kontrolusin e fakteve në Kosovë nga kalzo.com. Po, Do është ta me cekë që projekti Alvet do është një projekt maj madhë, do më thonë pjesë e radarit është vetëm një punëtori, do më thonë pjesë e projektit ma gjërë. Alvet do më thonë Amplifying Local Voices for Equitable Development, ose fuqizimi zërav lokal për zhvillim barabar, një përkëthim kështu bukval. është një konsorcion për 5 organizatave ndërkomtare, është vlenë të cekët edhe është edhe Peaceful Change Initiative nga Londra, People in Need, që e cekë këtë Donika, do më thonë qeke, kemi Civic Initiative ose iniciativa qytetare nga Beogradi, dhe kemi organizatat lokale, do më thonë që është peni dhe aktivi. Vjallë tjera, zmadhimi i zonave lokal, i zërave lokal, për zhvillim barabar, do më thonë mi fuqizu
edhe grupet e marginalizume që me pas më shumë ndikim shoqëni edhe njëjet publike që me pas më shumë barazie. E vërtet, si fillim kena fillu domethënë Lipjan edhe në Gjilan, i kena marr ato komuna pasi që përfshihen më shumë komunitete të tjera. Do të thonë fjala për komunitetet pakic, për rom, ashkali, egjiptian edhe serb. Edhe serb. Po ashtu për etnin serb. E vërtet. Okej, okay, edhe mosha e re për tinejgjar? Po, mosha është 16 deri 24 vjeçare, do më thonë... Okej, okay, pas ka edhe ma shumë se tinejgjar. Po. Ka edhe ma shumë, po, po. Disa mbesin tinejgjar. Po, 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 po. 16 do më thonë deri në 19 e këmë përmend disa arë dhe në emision që pse është fjala tin, ejgjër, do më thonë ata që përfundon, ju përfundon viti me tin, prej 13 deri me 19. Jënë të njëgjera, po që i ka nëdhe më të vjetër, po është mirë dhe më thonë që më mësu sa më të ri, me pas radarin kry për verifikim të lajmeve, për me ditë, a është një lajme vërtet, për me pas mendim kritik, pasi që ajo kulturë pas taj vazhdanë dhe shpëndohet në qështë një gjithandej, e kjo, së të mos mundet me qenë problematike ku i kanë burimet të kufizumet të lajmeve edhe në gjuhë tjera, dhe më thonë se kemi burime të ndryshme në gjuhën Shqipe në Kosovë, po në gjuhë Rome, Serbe, mundet me pas kufizim më të madh. Me qenë prej ma shumë dezinformatave në shtetë. Kjo punëtori, qëllimin kryesore ka përveç sigurisht programit për edukim medial, edhe diversitetin, sepse i bjen bashkë të ri të gjitha etnive që jetojnë në Kosovë. Jo gjithmonë të rit kosovare kanë mundësin me bashkëpunu, të më thonë sa i përket etnive të ndryshme. Ata të gjithë jetojnë në Gjilan, por nuk kanë bashkëpunim me njëri tjetërin, për shkak me të rinë të Rom ose të rinë serb. Edhe kjo punëtori nuk i ka, i ka realizu pritshmëritë tona, sepse të rinë kudo që janë socializohen mes vete dhe janë shumë të shkarkuar, kështu sa i përket gjërave që i rrethojnë, domethënë ka aspektet ideologjike. Ata kënaqen bashkë. Çdo ditë, domethënë për 3 ditë, përveç se që mësojnë, punëtori janë bëhat në dy gjuhë, është në serbisht edhe në shqip. Mbrëmjet i kanë për jetë sociale, edhe është e mahnitshme me i pas se si vallëzojnë edhe i ndajnë kulturat bashkë me njëri tjetrin, sepse ndonse ndoshta jeton ku ta dion në një lagje tjetër, ata nuk është se kanë shumë interaksion mes vetën, ndërsa kanë kemi më shumë interaksion me dikon në shtet tjetër se sa me kuqin. Fiks. Edhe aty e shë se sa e mahnitshme është dhe sa mundet me bo shoqënia, do më thonë sidomos shoqëria civile, për me i integru të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Dhe kjo është qëndrushmëri, sepse ti po krijon lidhjen mes trinjve kosovare dhe po e krijon një komunitet të fuqishëm që në të ardhmen edhe mund të ndihmojë njëri tjetrit edhe jo të ketë, do më thonë, atë narracionin ndarës mes njerëzve. Dhe kjo ka qenë pikërisht qëllimi edhe më duket ka drejtë kemi arritur për 3 ditë. Po, a ka ngurim prej prindve, se të është normalisht kur janë edhe matri, duhet me komunikuar dhe me prind, po edhe matë vjetër, a ka pas, do më thënë, hezitim që me marë pjesë, që me komuniku komunitetit me zveti? Zakonisht, ekipi jonë, del edhe në teren. Po. Më thonë, mënyra se si aplikohet nuk është vetëm për mes rjetëve sociale. Ne bëjmë, dhe më thonë, lobem për pjesëmarrje edhe në teren. Shkojnë brenda në komunitetet, targetojnë komunitetin direkt edhe flasin me trinë. Nuk kemi hazë, dhe më thonë, në ngurim nga ana e prenderve. Për t'i lënë fëmijët e tyre të marrin pjesë. Kemi pasur edhe të mitur, sigurisht ne nuk mund t'i marrim pa lejen e tyre, ka një leje të shkruar që e penje pranon para se ata të vinë, por nuk ka ngurim as pak. Madje vërehet një entuziazëm jashtëzakonshëm. Në momentin që i lajmërojmë që keni me ardh, ata thrasin në telefon vazhdimisht për të gjitha detajet, kur kena me ardh, qysh kena me ardh, kush vjen me na marr, ku kena me nejt, si do të jetë ushqimi, edhe ja ushqarojmë që gjitha janë të mbuluara. Sa ditë hojnë bukur. E kanë shumë të rëndësishme, domethënë ta dinë çdo detaj se ku po shkojnë. Normalisht, normalisht. Sa i përket programit edhe trajnerve, a janë të Kosovës apo do ashta me ndërlidhë që ato, do më thonë, punëtoria ose workshopi radar është mirë i menduar prej brandingut, do më thonë, prej emërtimi deri tek mentorimi ose trajnimi atyre mentorve që vjen prej stafit PEN, edhe kryesisht këta mentor janë të rinjë, strategia, do më thonë, e PEN-it. Do më thonë, trit për trit. Trit, strategia e PEN-it është paka shumë ajo, do më thonë, edukatorët për edukatorët e rinjë, mi pru, do më thonë, këta të rinjë edhe me jep ma shumë për komunitetin, deri tek ajo ideja për me zhvillu mendimin kritik dhe lezimin medial deri tek certifikimi. Do më thonë, gjithdo që jo më mendu mirë, për ata e këmë arës edhe sot një uzus, se
që kemi përgatitur për këto punëtori, domethënë ndohen me modulet ndryshme edhe me tema ndryshme. Është interesant mu cek se përgjatë kësaj punëtorisë kena pru metodologji të reja, domethënë për edukim, që e përfshin filmin, dokumentar, mënyrë më adresu problemeve të ndryshme, domethënë në shoqëri. Ideja është që mi shti me mendu pak ma shumë për këto temat komplekse globale, mënyrë që me mendu ata ose me inspiru për me bo ndryshimin në botë. Ajo ideja, think outside the box. Po, me mendu jashta kornizave, ose jashta bukvalisht jashta kutis, po, a ka me pas prapë kësi trajnimi, qysh mundën, a mundën edhe me konkuru njërës, a veç shko një ju të komuniteti, qka vjen për mas që ti trajnimi spesifik? Kjo është veç fillimi, do më thonë ideja është me... Kur gjësë keni po, halo? S'keni parë gjë akoma. Do më thonë planifikoj me bo punëtori tjera, tema mundë me cekë që është avukimi social dhe lobimi, do më thonë një tem tjetër që ndërlidhët edhe që mundët me ishti të rritë me kanë qytetar aktiv. Do më thonë, ja mundësojnë të rive që ata me pas një qështje, nëse ju ndërëson një qështje dhe që mundën me ndiku të vendimarsit, ose në kuvend komunal, ose në kuvend të Kosovës, nëse jenë të ndërësum me shty për para një legjë, një regulore, dhe me mësu se si në mjë qasë dhe si me avoku, pra kjo është pra fjalla, edhe kuptimi fjallës avokim, që vjen prej anglishtës, prej advokësi, dhe fjalla lobim. Shumë e nësishme me teksu që gjithë të pjesëmarës, sigurisht ata që janë të interesum, kanë me përfitu prej një praktike me pages, të cilën sigurisht e siguran pene. Në për institucionet ndryshme mediatike, apo institucionet që ndërlidhen, dhe më thonë, me punët mediatike. Kështë që shumë shpejt mëni me prit ndo një praktikant edhe në dukazin. Po, me artë na. Po, kemi nevoj, gjithë se se kemi nevoj për frym të re. Edhe ata kanë nevoj për ju. Ku mësojnë diçka rrëth punës në media. Sa ke i gjatë workshopi, sa të zgjas? Ka gjatë 3 ditë. Jo, po më në i projekti. Me nëva projekti e thash workshopi. Do më thonë, projekti është 2 vjeqarë, po aspirojmë, do më thonë, më zgjeru edhe ma tutje, pretendime dhe në ashtu, pasi që kena pas kërkesa, do më thonë, bas përfundimeve të workshopit, ose të punëtoriz, kena pas shumë kërkesa për i trive, do më thonë, komunat tjera që a do të veni edhe në komunën tonë ose a do të mbani punëtorit në gjajshme në komunën tonë, pasi që ka qenë kogjaj sukses shumë po pesoj. Këto loj punëtorish edhe këto loj kampësh, unë e kom përjetu për veti i rrën e parë me, së përdi e kom pas 15 vjetë a 16 vjetë, për herë të parë në para rreth, që sa fështirë, më ka bu tash mi bu e sopë, se jëmë plakë edhune. Dëmë thonë, 93-ën atë 4-ën, herën në parë që ko marë pjesë në një kamp të debatit, një javorë, edhe mu i me thonë lirisht që kësilloj punëtërije, kësilloj workshopi ose kampi, të ndrënë krejt pikpamin njëtë, edhe mund është lirisht me thonë që krejt ja filonë për e aty, edhe jetën e shep para kampit edhe mas kampit, ose para kësilloj workshopi edhe mas këti workshopi. Nga njeri determinon njerëzit edhe në zgjedhjen karierë. Po, personalisht, kam zgjedhë që ka do të bëhem duke... Okej, mu më ka predeterminu debati që mos me pas mendim për kur gjohë, se aty ishe edhe pro edhe kunder edhe i gjithshe, i këshyrshe krejt argumentet edhe gjitha këto, edhe të një kom drunja 15, 16, 17 profesione. Qarë format i këtë debati këtë? Ha? Në format kalë popër, ma vonë me parlamentarë kemi qenë në kampionat botëror. Qështë në të drejtën? Në kampionat botëror në 97-ën. Në kemi qenë, bile, ka qenë pjese ekipit edhe shpendish me Nahmeti. Gjotarë Kristinës në 97-ën në Athinë. Jo, kemi qenë bashkë. Bashkë, po nga një argarat dhënë edhe në Kosovë dhe ju shkani bashkë. Bashkë në vërtetë edhe me Leon Malazogu, që është ambasadori i Kosovës në Japonia, i ka qenë edhe aj pjesë e ekipit në 97-ën në debatë. Dhe bashkë që ti ke qenë më i mirem. Ha, je, jo qas, jo qas. Ma vonë, mas tukë të që më përmisu shumë. Si më kërë atër. Mirë, do më thonë, që atështë da më thonë është që nëse ju japët mundësia juve si prind, ose si të ri, me marë pjesë në kësoloj debatësh, në kësoloj kampesh, punëtorish, do më thonë trajnimesh, gjithë se si shfrydzojnë i rastin, se
edhe nëse sfitoni kur gjo, e takoni dikon tri, takoni dikon nga një vend tjetër, pasuroni në mënyrë, po nëse është edhe i mirë, trajnimi ose punëtoria që shpëdukët edhe radari i penit, atër përfitoni tepër shumë, për shumë pak ku. Falemderit shumë. Falemderit Gek. Falem diçka pa thonë? A krejti thamë? Krejti Po. Çka dosh pas ke qenë edhe vet? Po, dosh ta miftu, domethënë trit me përcjell faqen e Facebookut Penet, edhe besoj që kanë me gjetë shumë aktivitete të ndryshme përveç këtij projektit, kanë edhe projekte të tjera që janë angazhohen trit edhe munden mu certifikuar në aktivitete të ndryshme me tema të ndryshme. Ja, kjo është faqja, e kam hapë edhe këtu në kompjuter, munden me pa edhe shikues ton. Pra, Pen Peer ja, edhe mund t'i bërni edhe këta duksat, mrekullushëm. Nëse jo, për najsa tjetër, për duksa mund t'i më shku. Duksa edhe Tomas ka fantastike. E, falemderit shumë. Falemderit që ishit me ne.